Partia Demokratike e Shkodrës ka denoncuar futje në punë të mësuesve në kundërshtim me ligjin. Deputetja PD Irma Kupliku akuzoi drejtorinë rajonale të Shkodrës dhe Ministrinë e Arsimit. Partia Demokratike denoncon me forcë të gjithë themërimet e ndërmarra nga drejtoria arsimore rajonale Shkodër gjatë javës së parë të muajit shtator, mbi 50 emërime të tilla në bashkinë Shkodër, në kundërshtim të plot me ullëzimin numër 56 datë 12/11/2013 për procedurat e emërimit dhe largimit nga puna të mësuesit në institucionet publike të arsimit parauniversitar. Ullëzimi firmosur nga ministra aktuale zonja Lindita Nikolla, ku pas shtesës së parë të ndërmarrë ndaj drejtuesve të shkollave, drejtorët politik të emëruar në institucionet arsimore në fshehtësi të plot dhe në bashkëpunim me darë firmosin për rekrutimet e reja politike, duke zhdukur komisionet vlerësuese që duhet të ngrihen pranë institucioneve arsimore me përfaqësues të bordit shkollës, këshillit të prindërve dhe përfaqësuesve të këshillit të mësuesve. Deputetja Kupliku po ashtu akuzon se qeveria jashtë të gjitha normave ka hequr pagesën e transportit për mësuesit që punojnë në zonat jashtë qendrave urbane deri në 5 kilometër. Denoncoj me forcë VKM numër 682 datë 29/7/2015, ku në mënyrë të fshehtë dhe arbitrare heq për të gjithë mësuesit të cilët punojnë në shkollat e arsimit të mesëm në zonat jashtë qendrave urbane deri në largësinë 5 km pagesën financiare për përballimin e transportit dhe heqjen e shpërblimit për largësinë. Kjo do thotë që nga rroga mujore e tyre të përballohet një kosto financiare deri në 10.000 lekë të reja në varësi të largësisë. Qeveria vazhdon akuzën deputetja PD, jo vetëm se nuk ka rritur pagat e mësuesve, por edhe po i fut dorën në xhep atyre. Kjo qeveri, gjatë kësaj periudhe, jo vetëm që nuk ka rritur me asnjë qindar rrogat e punojësve të arsimit, po përkërkon që përveç degradimit profesional nga drejtorët politik të paaft, t'i fus dorën në xhep secilit prej tyre. Përmes deputetes Kupliku, PD bëri thirrje për sindikatat dhe të gjithë arsimtarët, por edhe qytetarët e thjeshtë që të protestojnë për këto vendime, që sipas PD po dëmtojnë ndjeshëm mësuesit shqiptar.